Si krejt shqiptaria, sa ma i tmerrshme, ma i zëshme, nuk di që më konë, po tash duhet me i përmajtë, duhet me u majtë. Më në bokë i kom përqetë të rrugë të bjeshtë e kom ditën në mas mirë, se të krejt jetën e kom bo në për bjeshtë në gjuhë. Mirë se të gjetëm këtë fshatin e ju. Mirë se jeni ardhë, paqe paqen e bardhë, jau njefsha zonin e mirë, Lubenici si Lubenic, o, nuk e konë katoni me shpia shumë këtu i hapun. E, po, konë me tradita, i ka pas tradita shumë mira. Cilat? I ka pas tradita sikur probleme nër vete s'ka pas. E, po kjo ma e mira. I ka pas traditat që një arë në kofë binë qëtë mjeq, nuk e ka shkun. Ti asun për kem shkun për gjysht. Se ka bon dy unë zarar. E ka pas traditën si kur e doft me ju ka bo një dek dikuj në fshat, në vakt kos ose në vakt shatit, krejtarët ja kanë prashit dhe ja kanë kosit livadhet. Ka tu një pa me natje. Ka tu një katonisht, në gju, ja kanë prashit arët, ja kanë kosit livadhet, e kanë pas tradit ato kanë pas. E kanë pas tradit për një dit me dalë në bjesht poshtër, për një dit kush i ka pas gjunë bjesht tepër. Kur njës të dalë për para shoki, shoqëve, për një dit. Edhe e ka pas tradit tjetrën, si për shembull e ka pas dikush me përcjell një vajzë, me një vajzë me përcjell. Ne jemi ku të prashit ose të kosit, e kemi lonë në atë sahat krejt shatin, ose kosën, ose shatin, veç më arë me ju bo shumë vetë, kështë ka pas popull shumë të thirrën në pritje, me ju bo kallabllak. Është një farë shëhreti, edhe për mja bo, për mja bo shëhret ati si ka pas, për shembull 200 veti ka pas, a ndoshta si kisha as 10 as 20, po ne e bëjshim 200 a 100, se krejt katuni mm. sheshin punën në qatë sahat e gjysa dy, e veshin. Veç me ardhë për me edhe një farë ndere. Mu dok shumë se kështë ka pas pritje të madhe të popullit. Ata ndoshta s'ishin as 20 vet as 10. Po. Zoti Ahmet, më falë që po ndërprej. Personalisht ka ra me përjetu luftën, e keni pas edhe masakrën e një prillit që ka ndodhë këtu. E kem pas 25 majt, e kem pas një prillit, e kem pas një Qysh i ke përjetu 7 ti? prillit. Aj, si krejt shqiptaria, sa ma i tmerrshme, ma i zëshme, nuk di që më konë, po tash duhet me i përmajtë, duhet me u majtë. Të Ilir Konashevcin, Adrian Krasniqin, Besnik Neshtën, Qerim Kelmenin. Ku i ke majtë? Në shtëpi kull. Mena, në shtëpi mena. Ju ke thonë buk? Buk i kom përqetë të rrugë të bjeshtë i kom ditën në mas mirë, se të krejt jetën e kom bo në për bjeshtë në gjuhë. I kom ditë krejt rrugë ka i unë. Ma mirë si ka ditë kush, a din, edhe që të për Malëzi si ka ditë kush ma mirë. 12 vjet i kom bo në Malëzi. 5 vjet në ka të shkolloj, 3 vjet në të të 12 i kom bo Bisernicë dhe të parë mirë zhajnë, me gjuhë, i kullot gjuhë. E tash apo mon? Jo? Tash, kush mi moj? Hej, dekni. Nuk Ti more? Ja, i dekni veç më luhat, dhe mari kohë. Që shtë djetë, e, shumë tradita ka pas të mira Lubeniqi.